Në anën e majtë time, kam vërejt që tashmë rështeri Afrim Bunjaku, kam mbetur i shtrirë dhe i gjakosur nga qafa dhe ftyra. Ka fillu gjujtit, aty kem pa që ka gjuajtje nga i tërë fshati. Mua me rrjedh të gjak isha i plagosur, gjithashtu kam vrejt që kam goditje edhe në kamën e djathtë. Këmë kisha thonë Albanit që ndiju krenar se jeni njerin ndër herën të gjallë të sulmi terrorist në fshatin Banjska. Dyrat e tona kanë qenë patrullimet zakonisht që i bojmë në atë zonë rreth vjesë kufitare. Edhe njësia jonë, do më thënë është si njësi kuadër kufitare dhe njësia jonë është njësi në kuadër të kufirit. Në saksisht është njësi për rrezikshmëri të lartë. Në ora 2:10, përafërsisht të datës 24 shtator 2023, pasi që kemi përfundu atë pikën kontrollit nga kolegët e njësisë tonë, na është bërë ndrimi. Pasi që na është bërë ndrimi, na së bashku me kolegën Shirim Shaqiri, Mirsat Kryeziu dhe unë, Alban Rashidi, kemë vazhduar prej Izvorit, Urës. Për shkak se aty ka qenë një ndriçim shumë i madh, me udhkryq, ndriçim i rrugës, dhe e mundu me gjetë veturën me stacionu dikon një vend pak më të sigurt. Aty na është thënë, nga dhoma komanduese, se 2 njësi janë dërguar në drejtim t'jush, para asistencë. Nuk e kom ditë cila njësi ose nga po vjen, për shkak që nuk ka qenë njësia jone dhe zakonisht polici tregohet me shifra, e kom pa që nuk janë njësi tonat, po kanë, domethënë, janë njësi të zveçanit. Jem dalë prej veturës me Mirsadin edhe çlirimin kolegët, jemi koordinu që çlirimi me qëndru te vetura në rast ndonjë emergjencë ose rast që na duhet diçka, e pas veturën afër, ndërsa unë dhe Mirsadi jem afru nga kamiona në atë zonë për me shiku. Nëse po shohim diçka dyshim ose çfarë ka ndodhur aty. Nuk ka vanu shumë, po thoj se diku 20 minuta na kem bërë patrullim aty, kem shiku për rreth, nuk ka pas diçka dyshim. Diku mas 20 minuta ka arrit 2 vetura policore dhe vendngjarje. Aty domethënë kanë qenë 6 polic, prej tyre domethënë ka qenë edhe i ndjeri tashmë rështeri Afrim Bunjaku. Më kujtohet, unë kam qenë afër kamionave, duke vëzhguar situatën, ndërsa Mirsadi, kolega, ka kontaktu me kolegë tjerë, si rështerin dhe të tjerë, dhe i ka tregu për gjendjen. Atëherë, Mirsadi me një kolegë që kishte ardhur tashme me rështerin Afrim Bunjaku, kam vazhduar në drejtim të kamionave, me shiku për se afërmi, se mos po ka diçka, mund me na dhanë i sqarim se çfarë ka ndodhur aty. E kujtoj që rështeri Afrimi ka, ku kam qenë unë, se nuk kam qenë në fillim atë. Jem përshëndet edhe jem konsultu më zveti që më shpërnda dhe me marë disa pozite në gjendje gatishmërie për çfarë do sulmi ose diçka tjetër që më kanë gjendje të gatshme. Pasi që e dinim që aty mund me pas diçka me rrezikshmëri për neve. Atëherë, pastaj më përshëndet me rështerin, unë kam vazhdu djathtas për të shpërndare, është fjala, për të marrë pozita, vëzhgimi ose çfarë do qoftë. Me njëherë, në anën e majtë, në ato momente, qetësie, pas një lëvizje. Një pyetje shtesë është me rëndësi. Gjatë kësaj periudhe që përshkruani situatën e vëzhgimit të kamionëve dhe vendit, a keni parë diçka të dyshimt nga distanca ose afër këtyre kamionave? Ceka dhe më herët, ndriçimi, po ja vlem cekë prapë, ndriçimi në atë udhkryq. Aty nuk ka qenë i zakonshëm si ditëve tjera ose natëve tjera që me qenë se kem kalu aty çdo ditë. Ka qenë ndriçim shumë më i madh se ditëve tjera. Thuaj se ka qenë i përgatitur ai ndriçim. Në atë zonë ku kanë qenë barikadet ose kamionat mbi ur. Kja ka qenë. Ndriçimi ka qenë shumë më shumë se ditëve tjera. A mundesh me përshkruaj momentin kur është sulmuar njësia juaj, të cilat ishin të shtënat e para që i kanë dëgjuar ti si zyrtar policor ose pjesëmarrës? Momenti që ka ardhur rështeri tashmë ndjer Afrim Bunjaku dhe më përshëndetër ashtu siç e përshkruajta, në ato çaste, ndoshta jam larguar prej tij 3 ose 4 metra, nuk kam jo më shumë. Nga ana e majtë, ka ndodhur një shpërthim i papritur. Mënyrë kam kuptuar që jam plagos në krahun e majtë. Kur thoni shpërthim, e keni fjalën për çfarë lloj shpërthimi, ta sqarojmë për gjykatën. Shpërthim shumë i madh. Shpërthim thuaj se në mesin tonë, nuk e kem ditë se ka ardhur një eksplodim.
domethënë një minë ose nuk e di. Vetëm e di se kur kam kthy kokën në anën e maj, kam pas zjan edhe timësi. Edhe kam pa veten që jam i godit. Kam tentuar Që jam i godit. që jam i godit në krah. Jam mundu, ma u shmang, me kalu në pozitë mbrojtëse, në anën disa hapa në anën e djathtë. Aty afër një kamionete ka qenë në rrugë, me njëherë ka ndodhur një shpërthim tjetër. Gjë që edhe rrymat e ajrit kam përplas trupin tim, aq afër edhe aq i madh ka qenë. Pavanuar shumë çështje sekondër, kam filluar gjuajtjet. Më armë zjarri. Kur kam filluar gjuajtjet, aty kem pa që ka gjuajtje nga i tërë fshati. Nga 10 pozicione ka pas gjuajtje me kalibra ose me armë të ndryshëm. Në ato momente kem filluar me kthy zjarrin. Pastaj kem lokalizuar, domethënë, nga po vinë gjuajtjet. Mirë po, në anën e majt time kam vërejt që tashmë rështeri afrim Bunjaku kam mbetur i shtrirë në shpinë, në pozicionin si ka qenë në shpinë i shtrirë dhe i gjakosur nga qafa dhe fytyra dhe i palëvizshëm. Aty sbashku me kolegën Mirsad Kryeziu kem kërku nga çlirimi, pasi që ishim koordinuar që çlirimi ta afroj veturën në rast të diçka, ta sjell veturën aty dhe të tërhekim rështerin nga i vend, pasi aty kishte gjuajtje gjatë tërë kohës. Aty, pasi që gjendja sa vinte edhe rëndoi, kam kërku nga kolegët që të bashkohemi në një pikë, pasi që kishte disa kolegë që ishin në pozicion pak më larg, ishin mes kamionave atje dhe nuk ishim të bashkuar. Kem arrit disa kolegë me mbulim të zjarrit gjithmonë, me i grumbullu edhe me u bë bashk aty te kamioneta. Pasi që aty ishte një moroj, dhe aty nga kolegët duke parë gjendjen që tashmë edhe në fshat gjuajtjet thoi se u ndalen dhe kishte lëvizje të dyshimta, mendoja se ata persona që në sulmonin asaj grup, ose që të qofshin, janë duke afruar të zona ku ishëm ne, domethënë te ura. Aty kem vazhdu me u ballafaqu prap në zjarr deri në momentin pavanuar shumë ka ardhur asistenca nga kushtova vllahis njësia për ndërhyrje e shpejtë, domethënë njësia jonë. Me mjet blindum. Ata kishin ardhur për të na asistuar, por pasi që unë isha i plagosur, më kam futur, domethënë, futur në mjetin e blindum, edhe jem largu prej aty për në drejtjen spitalit Rajonal Mitrovica. Dëmtimet e mia kanë qenë, një goditje ka qenë, besoj që ka qenë nga mina, në krahun e majt, pjesën mbrapa, kam pas goditje, aja prej edhe ka arrit prej këtujt, me dalë në krahëror para për shfut në pjesën e gjoksit, dhe më është ndalër dikun këtë pjesën afër zemrës më shkru pak më mirë. Një goditje tjetër, kam pas në kamën e djathtë, pjesën e mbrëmshme. Të dy goditje, domethënë, janë plagë të hapura. Në pjesën e pasme të shpinës, kam pas një goditje tjetër, po që fatmirësisht, ka dash Zoti, që është ndaluar nga pjesa e butë antiplumit. Gjë që nuk ka arrit me shpu antiplumin, me depërtu, mirë po, nuk ka dëmtu muskujt, ka bërë shtype shumë të madhe. Një prell tjetër ka godit pjesën e mesit. Në pjesën, më saksisht të antiplumit, pjesën e fortë të antiplumit, e cila nuk ka shkaktu dëme trupore. Tash trego, a i ke po, a ke mujtë mi po? Unë pa vetëm lëvizje, por jo me identifiku. Jo me identifiku. Po Dërsa lëvizjet po. Lëvizje, por jo me identifiku. Pasi që ka qenë në largësi ose tërë, Sepse ka qenë largësi dhe errësirë. por disa lëvizje, Por disa lëvizje po. nga ana atyre. Nderuar trupgjykues, nuk kam pyetje tjera, vetëm i kisha thonë Albanit që ndiju krenar se jeni njërin ndër herën të gjallë të sulmit terrorist në fshatin Banjska.